Mirëmbrëma të gjithëve. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Si quhesh? Ornela Tashi. Se ka ardhur? Kam ardhur për të kënduar, se më pëlqen shumë kënga. Ka qenë ëndra ime që ku kam qenë vajzë e vogël. Nëse mund të pyes sa vjeç je? 33. Edhe 100? Edhe 100, edhe 100. Çfarë? Nga vjen? Se ti nga vjen? Nga Elbasani. Elbasani. Çfarë ke përgatitur për sot? Çfarë këngë, domethënë, çfarë lloji muzike të ka pëlqyer, që të ka udhëhequr, të ka tërhequr? Më shumë gjithmonë më ka pëlqyer muzika e lehtë. Muzika e lehtë, jo nga këto për shembull Elbasani bukur, Elbasan. Dhe ato i di, po. Djem të si sorkave, vajzat si Petrita. Është e kundërta, po mua shumë pëlqen. Po, çfarë këngë ke zgjedhur për sot? Ndale lotin të Blona Qeretit. Shpërthim pranveror. Skena për ty. Dale lotin, vemos qaj. Edhe njëherë. Stop, regjia. Stop. Bravo. Edhe njëherë. Në zonë emocionet. Skaj. Edhe njëherë. Fillojmë edhe njëherë. Ndale lotin dhe mos qaj, aplautit e kun, mos haro, s'te të dua shumë. Shpirë të lutem më kupto, zemër më beso, ti më je, ky shpirti tim. Do gjë që u shoh dhe ty të kujton, ditët që kaluan bashkë, mundem ti haroj. Do gjë që u shoh dhe ty të kujton, ditët që kaluan bashkë, let mund ti haroj. E dashur, dashuria për muzikën nga njëherë është më e madhe se sa ajo që mbartim brenda, që zakonisht e quajnë talent. Uroj shumë që dashuria juaj t'ju shpjerë në një rrugë ku do t'a gjeni talentin për t'u marrë me muzikë. Shumë faleminderit. Shiko, për te tjerave, unë jam një artist me i bagazh të vjetër, edhe unë jam thyrë dikur në skenë. Jam thyrë. Po thyrja nuk është asë njëherë dështim. Për shembull, çfarë këngë tjetër, sepse kjo kishte edhe një ritëm pak kështu, them të vërtetën, trazuar. Ke ndonjë motiv tjetër ti, një këngë tjetër që je e lidhur me atë dhe mund ta këndosh pak më pastër, pak më mirë, mos të mbash sytë dhe veshin tek ritmi kur do futem, kur do dal, se ka të bëj shumë ritmi. Po. E ke kishe, këtë përplasje e kishe? Nuk ke marrëdhënie të mira me ritmin. Domethënë, ke ndonjë këngë tjetër? Këngën Anila Mimani do digjesh. Po digje njerë. Digje njerë. Ti më dukesh i mërzitur,
shko mua. Shko këtu. Prit. Edhe pak. Hop, hop. Zonë emocione, Duke shi mërzitur. nuk je më si në fillim. Të vazhdojnë kështu i dashur. Tani jo nuk ka kuptim. Ajo po kur ti më doje. Tani jo nuk thehet më. Tani jo nuk thehet më. Qau po të lë. Ti më dukesh i mërzitur. Nuk je më si në fillim. Të vazhdojnë kështu i dashur. Tani jo nuk ka kuptim. Ajo po kur ti më doje. Tani jo nuk thehet më. Tani jo nuk thehet më. Qau po të lë. Unë të lë nuk më leti. Më dukesh si qudi. Të lë nuk më leti. Më dukesh si thoni. Dhe të shkojmë më mirë o djallë. Më mirë të rim të ndarë. Sa herë të më kujtosh. Do digjesh për si zjarë. Bravo. Mu mendoj që ti e patë momenti sot glorioz, ta shijosh, ta shohësh sa herë të duash, vetë, me familjarët, me të dashurit e tu. Unë nuk mund të dalë dot nga vetja ime. Një sukses madh në jetën tënde personale dhe çfarë do që ti dëshiron, por nga unë sonte është një jo. Faleminderit. Nuk i unë shpresat. Vitin tjetër sërish këtu prap. Po, Patjetër. po. Unë them po dhe eja prap vitin tjetër. Faleminderit. Jeni shumë të mirë. Faleminderit, mirarsh. Më vjen mirë shumë që nuk Faleminderit. dorëzohesh. Bravo. Jo, Edhe ne kemi marrë shumë të kuqe dhe ja ku jemi. Mos u dorëzo. Jo. faleminderit. Ajo kot nuk e këndoj këngën mos u di. Mos u diq. Mirupafshim. Miropafshim. Ti të jap një përqafim të madh? Dëgjoj, ti ke bërë një punë shumë të madhe si vjet në këtë edicion. Ke thyer akullin. Tani ka shumë këngëtarë që janë shumë të famshëm, shumë të suksesshëm sot, që nuk është se janë njësha dhe këndimit, po gjithsesi, arrin të bëjnë sukses, arrin të janë të famshëm. Premtimi që dhe në skenë që do vish prap vitin tjetër, u qëndron? Po ti nuk do mërzitesh? Jo. Se unë e pa që kishe pak emocione. Ose më sa, dëgjoj, ne nuk gënjejmë. Ne do mërzitemi pak, po do na kaloj mbas një 2-3 ditësh. Nuk jam e mërzitur. Okej. Jam shumë e lumtur që mora pjesë në këtë emision kaq të bukur. Edhe shpresoj që vitin tjetër të jap maksimumin, akoma më shumë. Ti merre me Terezi, edhe hajde vitin tjetër me një material shumë të mirë, pa bleon e pa anil. Erën tjetër do vim me një këngë që kam krijuar vetë. Bravo. Suksese shumë. Të lumt. Faleminderit.